personalisht tash jam në lidhje edhe partneri jam më përkroh mua në çdo aspekt. Ajo shkroi jam i djathtë, edhe krij drejtat e tina që i kohaj mi jep mua thot viç ti hec te para. Ajo është adhurusja më e madhe. Nuk e di, unë jam ndoshta me fat që e kam. E kam shiu. Unë 14 vjet, 15 vjet shamull kom bot çifet e mia, kom dol, kom pas shoqni. Çu shkem çaf na krejt, me dal në disko, me dal ne, ja, me dal me bot çaf. Cili është gabimi me pasojat pa të mëdhoja një që mundesh me i pas? Unë e menoj që gabimi që mund me lonë mas shumë të pasoja është i femnave, sidomos nëse ato vendosin mos me u shkollu edhe mos me kriju, do me thonë mos me siguru një tartë me fillimisht vetë të pamvarona, mirë po direkt shkojnë në martesë edhe në senet që ato tani automatikisht janë të mvarona prej burit, prej familjarve të burit ose që apo dione. Tani edhe në rast që ato ndohen, ato prapë nuk janë të gatshme me mirëmbajt vetën për arsye se ato kanë hek fillimisht dorë prej shkollimit edhe prej senave shumë ma bazike që janë. Edhe menoj që shkollimi edhe fillimisht që kjo lënë shumë pasojat e një femën. Unë e menoj që shto, është mendimi jam i personal po. Si pas mendimi të ndë, bazamenti është shkollimi, më pastaj vinë këto tjirat. Pikërisht, unë e menoj se fillimisht du të me u shkollu, me ndërtu një loj karjere, me ndërtu një loj tardhme, që ti me pas një tardhme pak ma të sigur si femën, që nëse edhe vendos me undo, ose pa morë parasysh që hecin sa në të keq njët, ti e qaqe po, pa marë parasysh që shrije dhe nësana, ti e qaqe pa mvarën, sa që mund është me morë vendime, pa u menu dyherë, në rast që ti ndihesh e rrezikume si njëri prej dikujna pa marë. Se tash përshifët ma që apo ndodhë me shumicën e grave në Kosovë që po keq përdorën, keq trajtonë edhe nuk guxojnë me undo se s'kan ku shkojnë. Edhe në fillimisht nëse ti e pa mvarën, atër ti ki ku shkojnë, se ti veq i e pa mvarën, kështu që ti ja dele dhe... Si pas ti e kime qenë ma e let me marr vendime. Me marr vendimin po, edhe me, po. Ndoshta në qëfë se nuk kishe konë e përgaditme profesionalisht, e kishe pas borën dy herë më të madhe. Po, se tani ti nuk i punë, s'ki ku punësor, se nuk i e gatshme për punë, nuk i e zhvillume për punë, kështu që jetë ose mendim sociale prej shtetit, ose jetë tani e mvarën prej prindve, ju bosh edhe aty në barë, sa ta do të me të financu ty, do të me financu fmitë të në rast që ki fmi pas një martesë, ose pa morë parasysh qka, së është veç martesë, apo pa morë parasysh qfarë dështimit ndodhë në jetë, në momentin që ti vendos me fillu një jetë tre, fillimisht të shmukon e pa mvarën, për me mujtë me pas një jetë. Qka nëse partneri ose që thojmë na fati jetës të vjen pak para karrierës, çka duhet me vepru? Duhet me vepru ti fillimisht duhesh me pa nëse ai ta lejon ty për me vazhdu ti karjerën. Unë për veti personalisht tash jam në lidhje edhe partneri jam më përkroh mua në çdo aspekt. Ai ko qaf unë me bu karjerë, ajo shkroj jam i djathtë. Edhe ko qaf unë me bu karjerë, ko qaf unë me mri sa ma shumë, edhe krij drejtat e tina që i kohaj mi jep mua, thot viç ti hec te para. Dhe me thonë, Ajo është adhurusja më e madhe, do të thonë këtë punë që i bëj unë, ajo është shumë falënderuese dhe është, nuk e di, unë jam ndoshta me fat që e kam, ama sinqerisht po them që nëse nuk e gjeni dikon që ju përkrohon në aspektet e jetës, sidomos në karrierë, atëherë thjesht ndoshta s'është e duhur, dush me menu dy herë. Po më intereson kur je taku me partnerin. Që sa? Që 6 vjet. Që 6 vjet, po. Unë jam shumë e vogël, ama kështu e kanë nisi shoqni, tani kanë rrjedh sanat pak më ka dal, ama se unë jam vetë si person që kam qef milion sanat me rrjedh ka dal, mos nuk bëj presion në vendime. Do të thonë ti, krejt në fillim më thënë një herë karriera këtu, ti krejt unë vetë jam pas këvon. Po, unë vetë çata ne kum bu. Unë gjithmonë kam thonë se unë kam qef një herë me ty. Ndoshta nuk e kishi ju atë lulën e rinis tamam. Jo, unë kam shiu. Unë 14 vjet, 15 vjet shamull kum bu çifet e mia, kum dal, kum pas shoqni. Atë çetë çifet. Po që shkem qef na krejt, me dal në disko, me dal ne, ja, me dal me bo qef, shu të shnit modhe kom pas, me kusherina, me qikat e migjës, kena bo aktivitetet ndryshme. 15 vjetë i shku në disko. Oshtë ilegal, mos ka alëzok si sanet, mos bati kësi për. Jo në disko, po më partë ti në sanet, adim shtu. A onë e 32 i kom kur si më po në disko. Na shto onë e kom linë me një gjenerat tjetër, gjenerate. Gjenerata pa shteta. Qa ashtu. Kështu që adin kena bu neja, kena bu parti, kështu që ideja është që nuk është që mungon mu që ajo pjesë, unë edhe tash që jam lidhje. Okej, lidhës në qëfar mushja ke fillu? Qëfar pëjtje? 17 vjetë e gjysë. Ani që shështaj që gjysën, nuk është gjysë, para se me i bo 17 vjetë ka fillu sigurt, po me ndoj, apo? Po, 17 vjetë e gjysë. Qëka jem e profesion? Unë jam ekonomiste edhe profesoreshe jogave.
Okej, jem të të sfidu pak. Po, pa tjetër. A i kore, po boj. Që ka prit familja lidin tonë në moshka që tre edhe... O, zë sërë. Që ju kishe thonë gjenerota, moshatoreve, tu, ata që i kanë 16 vjetë... Familja jam më mlojnë mu mi morë vendimet vetë. Se ata e kanë po që dime, morë vendime. Edhe kështë që ata më besojnë mu vendimet që i marone, nuk më përzim për shpite. Po që shpreti 16 vjetë ta kanë besu, po të të urrit që konë. Unë e kom punu për ta. Po ke punu, po ka mujt me të mashtrua i djolli, 16 vjetë e i fmi. A mu ideja është që unë e ku mashtrua ta një. Wow, që ka e mashtrua? Hajte, ka të zëmë, që e ke mashtrua ti? A dolë min tim. Hajte, të ka të zëmë, që ka e ke mashtrua? Jo. Dolë min tim, që ka e mashtrua që i ke mbalë të mire pas ka qitë. Po boj pak hajgore, veç që... Ajo është pjesë tjetër, është jeta jam private, ajo nuk besoj që duhet pa tjetër më u shfosh nga për media, se këto zakonisht do media din më bo viral, kështu për këtë. Mirë po, ideja është, këthejmë i të pytja cila kish mujtë, cili gabim kish mujtë me lonë ma shumë pasoja, është mënaj që femna duhet fillimisht me kone pamborën edhe... Po, unë e po du me u këthu edhe njëherë tek mosha e lidjes tonë, 16 vjeqare, për shamull 16, 17, 18, okej. Moshatoreve tua, qka ju kështë drejtu, qka ju kështë thonë? A mundën me qenë edhe ato të zoja, që ti me kuptu që ta më një moshko? Nuk e di, unë e gjithë mund foli veç për vejti. Nuk e di, se cili i shef sanat ndryshe, ka tjetër perceptim për jetën, nuk e di, se cili vendosë për vejti, unë e kom vendosë qështo, nashta me një mundësi tjetër tjetës kisha vendosë ndryshe, ajo heq nuk i djetë, kështë na jena njerës krejtësisht panvorën për njën i tjetrit. Une nuk mi mi dhonë kërkujnë akshila, se une nuk e di kërkush në qëfar rrugë është tu kalu, edhe nuk e di është në gati për lidhë, se diçka të kësaj forme, mirë po se cili vendosë për veti. Une veç e kalzova kështë si histori temën, amo ata muin vetë me vendosë, kur vendosën mu lidhë, ose në najsen tjetër. Po du me ta bo një pytje për partnerin. A ko diçka që nuk ja ke thonë, edhe që kështë pos shef mi ja thonë, kështë mi ja bo befasi? Ja, s'ka kur gjë, këtja thëmë, qka e menoj këtja thëmë? Nuk ka kur gjë, që ato që i menoj unë ja thëmë. Qysh ke arrit me i besu edhe qka t'ka bon t'y me besu për shambull me një pik ti, që ke thëmë kjo për një me bon për mu? Bështetja ati, si kur këm bu gabime, si kur këm bu di shka mirë, unë e këm posë në bështetja në tina. Qfar ndjesi është kur e ki t'i kon në kradhe në bështetjit foqeshme qatë qitë kohës? Ki shumë ma shumë vetë besim, merë vendime, ju shumë të gabume, se të edin që e kini mbështetje edhe thjesht, ju hen sanave i kryin pa pikë probleme, se edin që edhe nëse dështon, edhe nëse gabon, ti në fakt e bon matë mirën të onde, po në rras, ka njerë edhe kër e bon matë mirën dështon. Kështë që edhe nëse e bon, na i gabim, ti edin që prapë se prapë e kini mbështetjen. Që shtojnë me një fjallë, kiku me kajtë, ose kiku mu anku në momentin që dështon. Dhe shenë intervjistën, që e kështë, a ki diqka me të që e kështë thonë? Falimderi që egzistan. E të shumë bukur. Kjetë është ka s'kom. E doshërt, falimderi që pra mua intervjistën me njëve, ishte shumë knatësi respekt. Falimderi.